Ndërkohë, do të kalojmë në një tjetër zhvillim lidhet me kombëtaren, të paktën Federata Shqiptare e Futbollit ka bërë me dije se do të kenë hotelin e tyre, ka prezantuar para pak ditësh edhe projektin, një investim madhor në infrastrukturë, teksa pritet të ndërtohet një hotel modern pranë kompleksit Shtëpia e Futbollit. Bëhet fjalë për një hotel sipas Federatës që do të shërbejë për akomodimin e skuadrave kombëtare gjatë grumbullimit të tyre, duke nisur nga kombëtarja A në futbollin e djemve dhe vajzave e deri tek skuadrat e moshave. Shqipëria sigurisht është pas vendeve të zhvilluara në një investim të tillë, çfarë efekti do të ketë? Efekt shumë pozitiv, unë shoh lajm shumë të mirë. Unë mendoj që tani ka ardhur koha në botën tonë moderne që bashkë me të mirën që mund të ndodhi brenda fushë, pra po flas në aspektin taktiko-teknik, të ketë edhe një zhvillim infrastrukturor në secilin kompleks që kombëtar ose klubet shqiptare janë pjesëmarrëse ose kanë qendrat e tyre stërvitore. Në botë kjo është shumë e rëndësishme, pra aspekti i infrastrukturës në botë shihet shumë ku sjellë një lloj rritje profesionalizmi. Por bashkëngjitur me të, padyshim që Federata e Kombëtare e Futbollit duhet sa mbështetje ka për ekipet zinxhir në Shqipëri për të ardhmen e futbollit për ata që do të furnizojnë kombëtare në vijim. E vërtet. Atë doja thoja sepse ne po ndërtojmë, infrastruktura është aty, po bëhen shumë investime, por apo zhvillojmë ne dhe grup moshat, pra të ardhmen tonë. Pra nëse kombëtarja do t'i ketë syt edhe nga moshat, se si ato do të stërviten, se si kampionatet e moshave U19, U17, U16 dhe kështu me radhë, sa profesionale janë ato, sa infrastrukturë kanë ato dhe sa trajnerë të mirë kualifikuar kanë ato që të mos i stërvisin. Është patjetër një luftë që, le të themi një luftë që federata duhet ketë ose një moto që duhet ketë për të thirrur sa më shumë fëmijë që ta fillojnë nga moshat e vogla dhe kështu mund të gjejmë të ardhmen tonë edhe këtu në Shqipëri dhe jo vetëm me fëmijët e diasporës që natyrisht ne e dimë që kombëtarja jonë ka vetëm le të themi 95% ka lojtarë që vinë nga diaspora dhe shumë pak është prodhim vendas. Natyrisht bashkë me infrastrukturën duhet të rritet dhe prodhimi vendas i cili është shumë i shëndetshëm dhe i bën mirë çdo gjenerate. Po, për vajzat mendon, si është të ardhmen? Kam pasur rritje, ka pasur sukses, le të themi në Europë dhe në botë, po shihet si një alternativë në botën e futbollit. Për mua futbolli i vajzave është okay, po bën mirë, po është në fazën e saj të rritjes. Personalisht... Kur diskutojmë për Shqipërinë? Për Shqipërinë, unë mendoj që ne kemi shumë për të bërë për futbollin e meshkujve, kështu që edhe femra natyrisht nuk duhen të lihen pas, por mendoj që janë dy rrugë paralele që duhet të ndiqen njëkohësisht. Pra nëse do të investojmë te futbolli i meshkujve, natyrisht që edhe femra nuk duhen të lihen pas. Ky është një sport që të ofron shumë mundësi për pjesëmarrje, edhe pse jo çdo femër e talentuar duhet të ketë mundësinë për ta zhvilluar karrierën e saj dhe në futboll, ashtu sikurse meshkujt, kështu që mendoj që investimet dhe siç e thash, nëse do të ndiqet një rrugë tejet e mirë, le të themi edhe jashtë fushë për të dyja gjinit, atëherë do të kemi sukses në fund. Mirë, në këto minuta të fundit duhet kaloj në një zhvillim që lidhet me futbollin shqiptar. Një tjetër ngjarje e pazakontë është regjistruar, është një lajm i orëve të fundit, konkretisht kur në javën e 18 luajë ndeshja mes Elbasanit dhe Tiranës. Tirana ka bojkotuar ndeshjen e superiores, lojtarët bardeblu kanë braktisur fushën pas penalltisë së akorduar për Elbasanin. Nuk di nëse ke pasur mundësi ta shohësh, është një zhvillim i bërë me dije vonë, pra rreth një orë më parë. Ky vendim është quajtur i padrejtë nga ana e bardebluve, të cilët kanë zgjedhur të bojkotojnë sfidën në mënyrën e tyre për plot 8 minuta. Atëherë, personalisht unë edhe duke qenë se në kategoritë e tjera janë të zakonta, por në superiore? Është okay, por unë dua të prek vetëm pjesën e Tiranës. Them drejtën, unë jam rritur pak a shumë në atë klub, edhe e ndjej shumë, kam qenë shumë tifoz i madh në fëmijërinë time. Ati klubi vazhdoi, por gjithsesi por gjithsesi më vjen shumë keq që një klub kaq i madh i vendit ton, me klubi më i titulluar në vend, me një histori fantastike, të vi dhe të luftoj për mbijetesë. Është një gjendje që për shumë arsye e kanë sjellë këtu ku është,
që nuk dua t'i futem tani, sepse janë gjëra shumë të thella që marrin shumë kohë. Ky që ndolli në ndeshjen ndaj Elbasanit, u mendoj që ky është një akumulim javë pas jave që lojtarët vetë kanë për gjendjen që janë. Pra edhe sikur vendimit ishte... Nuk ka domosdoshmërisht të bëjë me vendimin e arbitrit për penalltin. Për vendimin tim nuk është shumë ajo. Okej, vendimi mund të jetë i pa drejt, por gjithsesi kjo sjellje tregon që aty ke Tirana gjërat nuk po shkojnë mirë, është një akumulim nervozizëm, një frustrim, një stres që ambienti bardhë blu për momentin e ka, ashtu siç dhe çdo tifoz nga jashtë e ka për momentin për ekipin e tij të zemrës, që besoj që Tirana po vuan. Është ky efekti që jep ky bojkot 8 minutash i ndeshjes për tifozët, për mbështetësit e skuadrës? Pa dyshim, unë mendoj që Tirana po e sheh veten tani sikur me një këmbë është në kategorinë e parë, kështu që unë mendoj që kjo sjellje natyrisht gjendja e tyre psikologjike është shumë e rënduar, kështu që mund të pranohet çdo sjellje deri në një far pike. Është një protest edhe ndaj vetes së tyre, edhe ndaj drejtuesve, dhe ndaj të gjithë federatës, ndoshta gjithë futbollit, gjithë ambientit, tifozëve, pra një gjendje që le të them pak kaotike ke Tirana dhe normalisht pikët sjellin këtë gjendje. Pra në gjendje që Tirana është për momentin në vendin e fundit në tabelën e renditjes, unë besoj se bojkoti është nga ana e lojtarëve pak a shumë i pritshëm, le të them. Kështu që mua më vjen shumë keq për Tiranën edhe shpresoj që të shkojë mirë, shpresoj që të ketë ndoshta një ringritje në fazën mbas janarit, por është shumë vështirë edhe kjo është. Falenderoj shumë për kohën. Faleminderit shumë. Kënaqësi të të kisha në studio, shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak.